Të nderuar vëllezër dhe motra, ashtu siç tha moderatori, unë jam bartës liste në qytet të Shkupit. Kërkoj mbështetjen tuaj për t'ju përfaqësuar me dinjitet, me krenari dhe t'ju premtoj jo mrekulli, por hisën tonë për Çairin deri në denar të fundit do refundohen në investime në Çair, në Butel, në Saraj dhe në gjithë vendbanimet tjera shqiptare. Deshta edhe t'i përshëndes ata vëllezërit tanë që me zemër janë këtu, por shkaku i presioneve janë larg këtij tubimit. Vëllezër, edhe 4 ditë ju kanë mbet se Çairit i vjen bujari dhe fitorja e madhe. Faleminderit shumë!